Mirëmëngjes. Uh, jam shumë nervoz me komentet që janë bo drejt UÇK-s, drejt Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Rexhep Selimit edhe Jakup Krasniqit. Jam shumë nervoz kur i shoh komentet në YouTube te video shortat e mia apo video të shkurta të mia, krejt jini udbasha, fëmijë të shpiunav apo fëmijë të udbasha. Krejt jini gjak sllav, gjak serbi, njani mas tjetrit. Asnjë nuk jini patriot. Asnjë nuk jini patriot. Sepse mund t'jeni edhe ju sikur na që jena diasporë e kena guxu me shku paktën me ja lkun telat Hagës, paktën me shku me ja blloku asfaltin Hagës, e ju me komentet e juva qaq negative që jeni tu i bo tek Illyrians 1 Million në YouTube, sinqerisht unë e kam drejt me ju denoncu njonin pas tjetrit, se të gjithë jeni me emra mbiemra. Nëse ju jeni në vetëvendosje, mos harroni që ato mrena në Hagë është Rexhep Selimi e që është në vetëvendosje. Po mos harroni që edhe Albin Kurti juve dikur ka qenë PDK. Po kjo s'ka të bëjë me çështje politike o njerëz. Kjo është historia e Kosovës, ushtria çlirimtare e Kosovës. E bona këtë video me stemën tem që t'ju lutem Sinqerisht, përzemërsisht, nalni qëto komente se unë di edhe me jau fshi komentet. Di edhe me jau fshi komentet. Di edhe me jau kthy njësoj edhe unë me sharje. Edhe unë si protagonist i Illyrians One Million, di me jau kthy njëjtën gja me sharje. Po pse i lodhni gishtat badihava, unë nuk e di. Për dashamirët, unë jam këtu. Gjithmonë, Illyrians 1 Million, Göteborg, Suedi, e mërkure, ora 10 e 52, 17, shtator 2025. Shëndet të mira, Illyrians.